Faleminderit që që erdhët. Me neve është sot Agim Radonici, nga Ministria e Planifikimit Hapësiror dhe Departamenti i Planifikimit Hapësiror. Po drejtori i departamentit është për me folë më shumë për legjislacionin, do të thonë reformat legjislative që rrok profesionin e arkitekturës, si dhe licencimin e profesionistit. Agim? Faleminderit. Është hera e parë që bëj prezantim para një institucionit të tillë, dhe është kënaqësi e veçantë, ku përcjell edhe falënderimin dhe përkrajen nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësiror. Pra, kësi lloj eventi dhe manifestimi si java e arkitekturës që mbahet në Prishtinë, pikërisht në universitetin tuaj, është një formë e mirë e debateve dhe formave të ngritjes së cilësisë së fushës së planifikimit, ndërtimit dhe gjitha ato fusha që merren me çështën e ndërtimit. Pra, ju jeni gjenerata e ardhshme, të cilën është duke bërë një formë shumë e mirë, një formë e re, një strategji e re dhe e qasjes në fushën të cilën të ardhmen ka shumë sfida, të cilat gjendeni ju dhe të tjene si partës i gjitha këtyre sfidave në fushën e ndërtimit. Pra, si që dini të gjithë, gjendja e planifikimit të ndërtimit në territorin e Kosovës është një gjendje jo të mirë, pikërisht ndikojnë shumë faktorë. Çështja është, mos them prapa e luftës, është etapa para, pas dhe çështja tash jemi në zhvillim të sipër. Pra kanë qenë shumë faktorë, njëri nga faktorët kryesorë është këtyre zhvillimeve të pakontrolluara, është mungesa e menaxhimit urban dhe ndyrje të mëdha të lëvizjes e popullsisë prej zonave urbane rurale në urbane, pastaj një fenomen i ri është në Kosovë, lëvizjet e popullsisë prej një qyteti në qytetin tjetër. Është çështja e rrethit të Prishtinës, fenomen që ndodh prej budeve që vinë më të mëdha në Prishtinë, është çështja e Kamenisës. Pastaj kemi në pjesën e Prezenit, zonë rurale më të mëdha, dyndën në pjesën e Prezenit. Pra ka munguar një menaxhim i mirëfillt i strukturave komunale për menaxhimin e këtyre lëvizjeve. Fenomen tjetër ka qenë edhe lëvizja brenda ditore, e cila është fenomen që ndodh në Prishtinë. Pra nuk din askush saktësisht sa qytetarë frekuentojnë Prishtinën. Pra edhe kjo një sfidë për menaxhimin e Prishtinës. Pikërisht për gjitha këtyre ndryshimeve është ndi nevoja e reformave pikërisht në fushën e ndërtimit. Dhe Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësiror ka filluar reformat këtë vit me ndryshimin, plotësimin e ligjit. Fillimisht e ligjit të ndërtimit, pastaj ligjit të planifikimit, ligjit të ndërtimit pa leje, inspektoriati dhe numëri harmonizimit të ligjeve tjera me këtë fushë. Pra, objektiv kryesor i Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësiror në fushën e ndërtimit ka qenë stimulimi i rritjes ekonomike dhe inkurajimi i investimeve në Kosovë, duke reduktuar barierat rregullore për ndërtim, inkurajimi i ndërtimit të lishëm dhe parandalimi i ndërtimeve të palishme ose pa leje. Pastaj themelimi i kodit unik të ndërtimit, i cili në përfundim të sipër, pastaj të rrisë bazën e ndërtimit në pronë për komuna, përmirësoj nivelin e mbikëqyrjes ligjore të ndërtimit të ushtruar nga komunat dhe pjesëmarrë dhe përmirësoj thelbësisht performancën e Kosovës në raportin e Bankës Botërore. Pra të bërë biznes dhe përsërimin e mjedisit të afërisë të Kosovës, për shembull në plasimin e Kosovës në vitin 2012 ka qenë në vendin e 177, ndërsa në vitin 2012 ka arritur rezultat në pozitën 144. Pastaj objektivat Ministrisë së Mjedisit në fushën e planifikimit hapësiror ka qenë përmes ligjit të planifikimit hapësiror themelimi i një mënyre më efikase për të lëshuar lejen e ndërtimit. Pra gjithë e dim sa gjatë ose stërgjatë leja e ndërtimit në për komunat përkatëse. Pra kjo ka qenë një faktor kyç, pastaj parandalimi i korrupsionit dhe ndërtimeve pa leje, zvogëlimin e shpenzimeve të fondeve publike për hartimin e dokumenteve të planifikimit hapësiror, hartimin e normave teknike të planifikimit hapësiror, e cila këto norma kanë qenë ish sistemi, mirë ka qenë të shpërndara, nuk ka qenë një njësi e tërësishme,
dhe jemi në fazën e përfundimit të këtij dokumenti shumë të rëndësishëm për planifikimin hapësiror. Pastaj fuqizimi të drejtave publike, rritja e transparencës dhe pjesëmarrja e publikut. Domethënë jemi evident gjithë sa bëhen të debate publike dhe sa bëhet negociimi me qytetarët. Kjo është një pikë shumë e rëndësishme, të cilën shumë pak i japim rëndësinë në praktikë. Në teori me aktën ligjore është shumë mirë cekët debate publike, 60 ditë, mirë vërejtë të sugjerimit prej komunitetit, pastaj inkorporohen dhe fund drafti final. Mirë, por në praktikë shumë pak realizohet ky negocim ose ky debat. Pra duhet i kemi rëndësi shumë gjatë hartimit, planave zhvillimore, komunale, urbane dhe rregulluese. Dhe çdo projekt që ka rëndësi për vendin, debate publike, prej fillimit të vlerësimit të ndikimit të midis, domethënë po të faza preliminare, aty debatohen të gjithë aktorët. Dhe ajo faza e parë pastaj shkon prej ideor dhe në fund prej kryesor, ose si final. Pra, zhvillimi ekonomik dhe rritja e fondeve publike komunale, harmonizimi i praktikave të planifikimit hapësinor në Bashkinë Evropiane, të gjitha këto kritere duhet t'i plotësojmë nëse synojmë të bashkohemi në Bashkinë Evropiane. Objektiv e Ministrisë së Mjedisit për trajtimin e ndërtimeve pa leje është krijimi i procedura për legalizimin e ndërtimeve pa leje në tërë Republikën e Kosovës. Pastaj themelimi i bazës ligjore për trajtimin e ndërtimeve pa leje, themelimin e rregullorës teknike për shqyrtimin e kërkesave për legalizimin të ndërtimeve pa leje, pastaj mbrojtja e shëndetit dhe sigurisë publike dhe zhvillimi ekonomik dhe rritja e fondeve publike komuniteteve. Montojnë objektivat për ligjin pa leje. Pastaj është objektive e Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit hapësinor është licencimi, procesi i licencimit të arkitektëve dhe inxhinierëve. Pra, të gjithë e dimë si deri më 2013 këtë vit asnjëherë pas luftës nuk ka qenë asnjë takim me të gjithë inxhinierët që mirën me fushën e ndërtimit, as i arkitektëve, as i ndërtimtarëve, inxhinierët e maqinisë ose elektrikës dhe të tjerë nuk ka pas asnjë takim. Prandaj Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit hapësinor e ka pasur të arsyeshme dhe bazuar në ligjin e ndërtimit që të fillojë ky proces për licencimin fillimisht të arkitektëve dhe inxhinierëve, pastaj do të jenë edhe fusha të tjera pas licencimit bazë të arkitektëve, ndërtimtarëve, inxhinierëve, të ndërtimtarisë, të elektrit dhe maqinerisë, pastaj do të shiqojmë kërkesa të tjera të planerëve, hidrave, të rrugëve dhe shumë sektorëve të tjerë. Pra qëllimi i këtij procesi është të përcaktojë kriteret e përgjithshëm që kërkohet për provimin dhe licencimin profesional dhe verifikimin e plotësuesve, vlerësimin e aftësive teorike dhe praktike të arkitektëve dhe inxhinierëve për ushtrimin e pavarur të profesionit, zbatimin të ligjeve, njohuritë rreth etikës profesionale, të drejtat njerëzore dhe drejtat themelore nga legislacioni vendor dhe ndërkombëtar, të rregullojë themelimin e hodhës së arkitektëve dhe hodhës së inxhinierëve, të formojë procedurat administrative për provimin dhe licencimin profesional. Pra në përputhje me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, licencimi parasheh provimin profesional të arkitektëve dhe inxhinierëve, që përpas zhvillimit të mërfjellët të profesionit synon dhe mbrojtjen e interesit publik, çka shumë me element të rëndësi. Duke marrë parasysh këto reformat e paraparë në fushën e ndërtimit që ceka më lart dhe paaftësinë e autoriteteve publike për të zbatuar detyrimet e tyre ligjore, personi i licencuar do të mbajë përgjegjësi personale për punën e tyre. Pra gjithë e dimë që askur deri më sot nuk merr kur farë përgjegjësie për gjitha ato plane, projekte që janë të zbatueshme, pikërisht sepse nuk ka kur farë përgjegjësie. Pastaj hartimi dhe emëratimi i udhëzuesve administrativ 06/2011 për provimin profesional dhe licencimin e arkitektëve dhe inxhinierëve në fushën e ndërtimit është i bazuar në ligjin e ndërtimit. Është bërë emërimi i anëtarëve të bordit nga vendimi i ministrit. Domethënë këto janë të gjitha aktivitetet që bordi i përkohshëm i ka hartu dhe është në proces të sipër. Pra të gjitha këto vendime kanë ardhur prej Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit hapësinor dhe janë të bazuara në ligjin e ndërtimit, në udhëzimin administrativ. Pastaj është hartuar dhe miratur rregullore e punës së bordit, rregullorës së komisionit vlerësuese, kodit të sjelljes, programit për provim profesional, udhëzuesin e procesit të licencimit, i cili udhëzues
saksisht, decidivisht sqarën të gjitha informatat për gjithë kandidatët të cilët janë të interesuar për aplikim për licencë. Pastaj kena pas një angazhim të një ekspertin ndërkombëtar, Roger Stemplin, i cili ka qenë faktor kyç dhe ka luajtur një rol shumë rëndësi në tërë procesin, ndihmën që ka dhënë bordit për këtë proces që kemi marrë deri këtu. Pastaj kemi mbajt organizimin dhe kemi mbajt procesin e aplikimit për vlerësimin potencial, është mbajt seminari i parë i vazhdueshëm profesional i hapur për gjithë arkitekt inxhinierët. Pra ka qenë seminar 2 ditor të cilin kanë marrë pjesë të gjithë. Ka qenë në media, kush ka qenë interesuar ka mund të marrë pjesë. Domethënë hera e parë në Kosovën e Pastruktës i mbledh të gjithë inxhinierët në fushën e ndërtimit, kemi diskutuar, kemi marrë përvojë, ka pas prezantime në gjithë sektorët që lidhen në fushën e ndërtimit. Pra ka qenë një përvojë mirë, ku kjo përvojë do të vazhdojë tash tutje në vazhdimsi, të cilën e parashef edhe Udhëzimi Administrativ, vazhdimin permanent, arsimimin e vazhdueshëm të licencuarit. Pastaj është bërë përzgjedhja e grupit të parë vlerësues, ka qenë shumë transparent, ka qenë në faqe, në gazetat, në informim, dhe gjithë ata që kanë plotsu ose kanë menduar që mund t'i plotësojnë, kanë kandidu dhe janë përzgjedhur. Pastaj domethënë është marrë vendim për caktimin antar për komisionin vlerësues. Domethënë është maj trajnimi tyne, janë vlerësuar, kanë plotësuar dokumentacionin, krejt si e parashef aktin e ligjor. Pastaj janë kriju 4 komisione vlerësuese, prej domethënë 24 vetë, ka qenë arkitekt, inxhinier të ndërtesë, inxhinier të makinerisë dhe inxhinier të elektrës. Procesi i licencimit. Pas të gjitha këtyre aktiviteteve që është bërë nga bordi dhe bashkërisht me vlerësuesit për licencim, domethënë është bërë thirrja e parë për aplikim për provimin profesional, të cilin është i hapur dhe një muaj ka qenë domethënë prej 26 mars 2013 deri më 26 prill, ku janë paraqitur në 78 aplikantë që do të vlerësohen dhe vlerësohen dhe janë përzgjedhur për të trajnuar në mënyrë profesionale. Konkursi për vlerësues ka qenë i hapur dhe publik. Emrat e tyre domethënë kanë qenë të hapur për publikun në faqen zyrtare të ministrisë. Këta vlerësues janë të dëshmuar me përvojën e tyre, i kanë plotësuar të gjitha kriteret që kërkohet dhe faktikisht ata janë përzgjedhur në mënyrë të drejtë, transparent, si do të përzgjedhen edhe të tjerë në të ardhmen ata që i plotësojnë këto kritere. Domethënë ka pas një numër i madh të 78 që kanë konkurruar, prej tyre 28 janë aplikant, inxhinierë të ndrejtës 29, të makinerisë 12 dhe elektros kanë qenë në aplikantë. Është edhe një qasje e re e profesionistëve në format legislative, baza e të dhënave që është kriju në ministrinë tonë. Domethënë këtë mund ta gjeni në webfaqen që shihni lart, për gjitha informatat për ligjin e ndërtimit dhe zbatimin e akteve në ligjore apo në akteve udhëzime administrative, të cilat gjenden në webfaqen. Domethënë të gjitha këto informata mund t'i keni qasje përmes internetit. Pastaj e keni domethënë dokumentin, titullin, qasjen e aktit normative, të gjitha këto mund t'i shiqoni domethënë përmes webfaqes. Domethënë ky krijim i bazës të dhënave promovon një qasje të akteve normative, i cili është parim i mirë i qeverisë së mirë. Pastaj promovon prashkueshmërinë, përgjegjësinë dhe gjithëpërfshirjen. Zvoglon mundësinë e korrupsionit, domethënë është i hapur dhe transparent dhe për gjitha informatat. Domethënë krijon një platformë për promovimin të vazhdueshëm të procesit demokratik dhe ngritjen e profesionalizimit në gjitha fushat përkatëse. Domethënë kjo është një krijimi i një qasjes së profesionistëve në formë legjislative. Kjo është forma e bazës të dhënave, ku mund të keni qasje të gjithë interesuarit. Pastaj këtu e keni për aktet ligjore, domethënë modeli që mund të ketë secili nga ju. Pra çdo gjë është transparente dhe të gjithë kanë qasje. Kjo është asunimi i yni.
Pastaj është kriju sistemi informativ i standardeve dhe normave të Republikës së Kosovës, edhe këtu mund të gjeni në web faqen, që ofron një qasje në standarde ndërkombëtare për të ndihmuar bizneset, drejt ngritjes së kapacitetit të brendshme, sjelljes së madhe dhe shërbimi në përputhje me standardet ndërkombëtare, rritjen e qasjes në tregjet ndërkombëtare, domethënë për pushmim ligje teknike. Pastaj ofron platformën elektronike për qasjen e standardeve në zhvillime të gjitha gjuhët, domethënë prej shqipe, serbe dhe angleze, ofron domethënë përshkrim të qartë të standardeve identifikuar dhe çmimet për secilin, domethënë ofron standard nga institucioni për standardizimin e Kosovës, ofron standardet të kërkesave ligjore teknike, kodin e arsimit të ndërtimit dhe shumë informata tjera. Kjo është ajo që se ka më parë, në krijimi i një qasjes, sistemi informativ i standardit të Republikës së Kosovës. Në këtë mund të gjeni në faqe. Do të e pritet këto gjithë. I falenderoj me përmendje. Faleminderit shumë për ligjëratën, veç kisha këtë publikut nëse keni pyetje në lidhur me sqarimin e agimit. Kjo është pas këtë agim. Faleminderit shumë. Edhe pse disa arkitektë pak ma që më thonë një të nësishëm të marrë informatë dhe ndihmojmë. Edhe çdo gjë mund të shka dhe një informat për gjitha sqarimet mund të bëni më shkrim në Ministrinë, Departament ose Sekretariati për licenca dhe çdo informat, çdo inform mund të marrë në shkrim, mund të informohen me përgjigje. Faleminderit. Faleminderit. Tash në orën 6 të kena buja në drejtësajn, kështu që bjen edhe një gjysore pushim e kemë. Faleminderit.